Kush po sjell film të ri? Kush dol në skenë pa të brendshme? Këtë më së miri e kuptoni në rubrikën tonë të parashme e vërtet e pavërtet. Blerim Destani me film të ri, kjo është plotësisht e vërtet. Aktori shqiptar Blerim Destani kove të fundit ka qeni angazhuar në punën e ti prej aktori. Është projekti i fundit i një filmi që është realizuar në Hungari, ndërsa aktori Destani ka rëmbyer një rol të veçant në këtë film. Në regjin e Zofia Letko, është realizuar filmi Zome in Hungarian, që në gjuhën Shqipe do me thëmë Vera në Hungari. Ky film është realizuar në Budapest dhe në malet e Hungaris. Gjirimet të këti filmi kanë zgjatur një muaj e gjysmë dhe mbrëm kanë përfunduar. Nora i strefi në videofestin muzikor pa të brendshme? Kjo nuk është as pak e vërtet. Një javë pas i mbaroi videofesti muzikor, veshjet e estrades u përfolën e u stërpërfolën, disa për të mirë e disa për të keq, e çebesa disa edhe për të brendshme. Ishte Nora i strefi ajo e cila u përmend më së shumti nga i gjithë eventi, kinse nuk kishte të brendshme, por ajo demantoi gjithçka në lidhje me këtë lajm. Privé kontaktoi me këngëtaren në fjalë e ajo tregoi edhe më shumë në lidhje me këtë. Nora jo vetëm që kishte veshur të brendshme, madje i kishte edhe kontrast me ngjyrën e fustanit. Adelina Tahiri synon tregun evropian? Kjo është plotësisht e vërtet. Në rrjetin social Instagram, në profilin e saj, Adelina Tahiri ka publikuar një fotografi në një studio me mbishkrimin edhe një këngë tjetër këtë verë për një treg evropian. Kënga të cilën tashmë e ka përfunduar është në gjuhën angleze dhe titullohet My Heart on Fire dhe është kompozuar nga Aleksandr Mitevski. Javën e ardhshme fillon realizimi i videoklipit të kësaj kënge. Gjirimet do të bëhen në Maqedoni me produksionin Tomato. Këngëtarja për Privé zbuloi se ka qenë insistimi i pronarit të këtij produksioni për lançimin e Adelinës në një treg më të gjerë, ndërsa pas pak ditësh Adelina do të sjellë në tregun ton këngën Si e i pari që provon. Producenti kësaj këngë është Elgi Doda, ndërsa për videoklipin do të kujdeset Max Production.